Nesër në Tiranë, ora 17, do të mbahet një protestë në mbështetje të ish-krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilët po përballen me procesin gjyqësor në Hag. Protesta pritet të zhvillohet në sheshin Skënderbeu, ku qytetarët nga të gjitha trevat shqiptare do të mblidhen për të shprehur mbështetjen dhe solidaritetin e tyre. Qytetarët thonë se kjo protestë është një zë kundër padrejtësive dhe një mënyrë për të kujtuar se lufta UÇK-s ishte drejt çlirimtare dhe për liri. Unë qëtë proteste vlerësoj shumë të madhe, shumë kujdesme, për shkak pafajësinë. Du të më konë pafajësëm se kanë luftu për qëtë vend, kanë dhënë gjak për qëtë vend. Nuk kanë bërë gjatë në shefta, për kanë bërë hapësirë, për me liru vendin e vetë. Ju lutëm gjëse kush ka mundësinë të morën pjesë në protesta. Qofse nuk e respektojnë vetë, kush më na respektu neve. Na duhet me respektu. UÇK-ja ka bo punë të madhe, e tash njerëz flasin, jo UÇK-ja, mos e ka qenë UÇK-ja, nuk na ndihmu Evropa. Po kur ka pa që është tamam luftë për parimtarë, për shërimin, po, atë na ka ndihmu perëndimi. Protesta ditës së nesërme do të mbahet në sheshin Skënderbeu në Tiranë, me fillim nga ora 17 dhe pritet pjesëmarrje masive për të shprehur pakënaqësi ndaj gjykatës speciale.